Banorët e fshatit Makërmal të komunës së Skënderajt parashtruan ankesat e tyre në lidhje me rjetin për menaxhimin e ujrave të zeza. Në këtë fshat, sipas banorëve, kur s'ka pasur rjet të kanalizimit dhe siç thon ata, kjo situatë po i rëndon shumë, duke shtuar se nuk po kanë më mundësi të menaxhojnë me ujrat e zeza. Disa nga këta banorë kanë hapur gropa septike që sipas tyre prap nuk kanë arritur të bëjnë zgjedhjen e duhur. Në rastin konkret flasim për Abid Gjinovcin, i cili ka hapur një grop të tillë mu pranë dritarës së shtëpisë. A mos me rëndësi ujnat e zeza, jem të i bo damë që shujtë shumë. E jem krejt një familje, e po më do të ndikuj një qitë ujtë e zezë në norja, në bërë, edhe me ishku në bënorë, diku është mu veç, zhje dhe veç që tomë në abona tjetër s'ke shumë dashtë. E qysh t'i gropën e ke bo afer dritare veç? Afer dritare, dritare, t'kur kje dritare nuk u dzëmë u qelë, bile ja këmë qitë dhe guëm, mos me hi i era mrana me kunder mu. Kjo është veç e kuzhines, e kemë mrapa shpije, është tjetra dy me dy edhe felci dy e banjos edhe aty mos me zezë, si kjo është, po aty banjo për rimbyllë, në është, po që kjo kuzhines, këto s'kemë shonës me qelë ditë, as dime në zverë. Abiti duke të reguar arsyen sepse gropa septike është afër shtëpisë ti, na informoj në lidhje me problemet edhe rreth ujit për pije, si pas ti në këtë fshat nuk ka as rjet uj sjelësit. Që këj bunor e kemë një 5-6 shpi bashkallak, po tash për momentin nuk e ka gjus metre uj, se është pletë ko, e këtu nërgjat metre uj nuk ka, aj që s'ka mundësi me qelë nërgjashdhet, mos mënohet. E në këto mi afru, grupa septike më ngatë, bëllë pak uj, po janë dytë në shta, dhe për që ata s'kum gëzu as ma ofër me qelë grupe, në kum lo nga të shpije, njëtin probleme ka dhe këj koj shia non pushtere qëtë narë, këtë tjetëre ka grupë septike fellë, 10 metra dikon e bunori gjonë me guri zi dhumë dhejtë mushët, aje ka bëjë zhje dhe po përkosishtë. Vëllaj, na vujtje kemë peqen që të vjeti buna, asë që një naknos me kanalizime, asë me ujë, asë me rrimë, që do mos fshoti më kërmalë, mëna pa metën njemi shumë. Si që vërem në këtë ras, banorët të zbrazin gropat septike për mes gypave të ujit të cilët derdhen në rrugën kryesore të fshatit. E era e cila kundërmon nga ky uj, po u pengon shumë këtyre banorëve. Që si për momentalisht të kushtu e derdha i kojshia shoktin, bishpraz me motor, motorat të ujt, pumpe ujt, kësajt në për rruka, vinë zonësat, se kur mushet s'ko kulen, edhe që në rrugë tash në shko ka dunë. Ju kështu veprani? Qështu s'po kemë në ryshe, në cisterna me i mushe, me i qubë ma largë s'po kemë, veç e shtim gypin, deli, ja bojmë kojshis, më zama ke qerë, s'po kemë që a bojmë djetë. Edhe Beqir Gjinovci, banori këti fshati, ndan të njëtin mendim si bashk fshatarit të tjerë, me këtë rasta i përmendi dhe problemet të tjera me cilët përbalën këta banor. Ushtë e vërtet, si unë edhe zë familje këty, e ka shumë halë të tjera, po një nërë matë majët është halë i kanalizimit. Se ka për infrastruktur, para dy vjetë, ushtë e vërtet që ushtë ndërtu rruga Polush, Likovës, ku në ka përfshirë neve, po kanë metë këtu sene tjera. Rryma, uj, kanalizimi, këtu i mëngujnë fshatit unë. Përveç kësaj, banorët e fshatit Makërmal të komunës së Skënderajt shprehen brengë në tyre dhe për nxënësit e shkollës filore Elena Gjika, në të cilën vjojnë mësimin edhe fëmijët të tri fshatrave të këti regjoni, ku problemi njëjtë, saj përket ujrave të zeza, e përfshin edhe shkollën e fshatit. Mirë po më problemet e banorëve të fshatit Makërmal të komunës së Skënderajt. Tani në studio kemi zotin Hasan Shala, drejtor për urbanizëm në komunën e Skënderajt. Drejtor, mirë mëngjesi, mirë sërdhët. Mirë mëngjesi, mirë sërdhët. Drejtor, i dëgjuam edhe halët e banorëve të fshatit Makërmal, kryesisht paten problem me ujrat e zeza, që i po më duke u derdhur edhe në rrugë, gjithandej. Do të ndërmerni diçka për këtë fshat, për këtë problem? Është e vërtet që këto kronika problemore nga për cilin, jo veç Makërmal, pa dhe në shatra tjera. Ne gjithëherë në debate me qytetarë, si guvend komunal, pa dhe si drejtëri urbanizmit, gjithëherë interesuëm, caktuëm prioritetet të se cili fshat, kuadrët komunës tërën. Ne këtu për e theksoj që
pikrisht fshatin Makarmal, na këtë javë veç kemi me fillu me disa segmente rrugore, ku vetë qytetarët e Makarmalit i kanë dhënë prioritet më shumë infrastrukturës rrugore. Më shumë se zog, më shumë se sollëve të zeza, tash në të drejtën një fshat për dy projekte në pamundësi të buxhetit, po jemi të kufizuar edhe me mjete financiare. Për të thënë edhe një herë prapë se komuna Skënderajt përbëhet prej 52 fshatrave. Makarmali është një fshat mesatar, shumë thonë komuna Skënderajt, ku kemi edhe fshatra edhe më të mëdha me probleme të njëjta. S'kem çka fshehim në këtë rast. Mirë po, krejt është pamundësi buxhetore që të realizojmë gjitha projektet kapitale për një kohë shumë të shkurt. Ne jemi këtë vit të punu në një numër të fshatrave në infrastrukturën rrugore, pikërisht në Pllozhinë, në Murgë, në Bri. Jemi të punu, tash kemi fillu, edhe në fshatin Polac kemi fillu me infrastrukturën rrugore, pastaj kemi me fillu në Kledernicë, në Runikë dhe në fshatin Izbicë. Dhe thët janë një numër i madhë fshatrat, cilat me vetë kërkesën e banorëve ne jemi të bo investime në projekte të infrastrukturës rrugore. Jënë sigurisht shumë të dëmëzdashme edhe rjeti kanalizimi, mirë po, unë e përcuela Kreninken, dhe sigurisht jemi shqetsuna dhe me këtë gjendje, mirë po, qytetarët duhet nga një herë të morin edhe iniciativa që këto grupa septike të pastrojnë për mes komunalisë, sepse gjdo shërbim, dhe nesër edhe një projekt kapital, nëse ne e realizojmë një projekt kanalizimit, sigurisht që ato duhet me morë mirë mbajtje, mirë mbajtjen duhet me morë komunalia e cila kërkan shërbime, gjithë e shërbime të qytetarë, kështu që unë e kësha më thonë qytetarëve, që ne në strategjin e kuvendit komunal në vitet pasuse edhe mjetet bugjetore cilat dhe të ndohen, sigurisht që dhe të ndohen prioritetet se cila lagja për cili fshat ka nevoj edhe prioritet ma shumë. Do të theksuar edhe një gjonë, se fshatin Makarmal kufizuat me fshatin Pëllush, dhe të tështë Makarmali është fshati cili i ndonë dy komunat, Skënderajnë dhe Drenasin. Ne, për me realizu projektin e një kanalizimin, fshatin Makarmal dohet marë mirë kuptim edhe nga komunat Drenasit, sigurisht dohet me him projektet përbashta, sepse shembol tipik është nëse një familje i bënd dëmë, familjes tjetër me një grupë septike apo diçka tjetër, ne duhet kemi kujdes që fshati mos t'i bëj dëmë një fshati tjetër, nesër kur të realizojmë rrjetin e kanalizimit. Kështu që edhe konfiguracioni terenit në përfshatra të ona janë lagjet e shpërndarë, do të thotë theksova këtë që nëse ne kemi iniciativa në tarmën për realizimin në i projektit, duhet me shqyqumë mundësin me komunën e Drenasit, sepse gjitha këto ura zeza nëse ne trajtojmë fshatin Makarmal, kanë me kalun teritorin e komunës Drenasit, ku ne dhe t'i bojmë dam, sigurisht edhe fshatrave tjera. Drejtor, këni pasur dhe me sot ndo një bashkëpunim me komunën e Drenasit, kur e përmendit ma herët fshatin Makarmal që i ndonë këto dy komuna? Këtë bashkëpunim kemi pas gjithëherë se jemi komunë fëqinjen me zveti, kur kemi realizu projekt infrastrukturës, ka ndodhë që për fshatrat tërna, cilat i kemi boksin e dashecin projektin e parë, kur kemi fillu, kemi kalune për teritorin e komunës Drenasit, ku është asfaltu edhe fshati Shtuticë, përkatsisht kur është i bashkan gjitur me fshatrat tërna. Këse loj kooperimi sigurisht që dhëtë kemi, mirë po nëse e marë në përgjësi qashtin e ambientit edhe qashtin e mjedisit, në përgjësi nivel në vendin, nivel republike, asë një komunë nuk mund të krenuhet që qëndrën mirë. Kisha me thonë që këse probleme në përcilën, kanë me në përcilën dhe një ku, deri sa ne sigurojmë bugjet edhe mjetët financiare për realizimin e këtyre projekteve shumë të dëmëzdashme për qytetarë. Drejtore, përmendim ma herët që keni filluar dhe në vazhdimësi po merën me infrastrukturën e disa fshatrave të komunës e Skënderajt, a jenë projekte infrastrukturore që jenë para pa të përfundojnë ndoshtë gjatë 2016-ës apo më afatgjate? Kemi projekte pikrishtë të mirë bënë që e theksuve, ne kur pohim të projekte, pohim projekte afatgjate, sepse për me hy me një projekte afatshkurt, për dhëtë me trajtu veç një fshatë. Pastaj për dhëtë me bënë një farë shpërndarje, kisha me thonu në për fshatrat tjere, në njërë që gjitha fshatrat pak ku jenë ma kesh me infrastrukturë rrugore, të bëjmë një gjithë përfshirit tyre fshatrat dhe të fillojmë me projekte afatgjata. Ne sigurisht që po presim edhe me donaturët mundshëm që të shqyqojmë mundësit e
bashkinvestimit në kësaj lloj projekte, sepse edhe në të kalurën ne kemi pas bashkëfinancime në projekte të caktuara. Edhe kështu që po shpresojmë që gjatë hartimit të buxhetit ne gjithherë lëmë një fond në zyrën e kryetarit, fond bashkëfinancimit, ku për projekte të caktuara ne nëse gjejmë donator apo pol treta të cilat do të bëjnë investime në këtë sferë, ne të jemi të gatshëm me mjete financiare që çdo projekt mos ta lëmë të humbin. Këtu vlen të theksohet që në rjetin e ujësillësit ne përkatësisht presim të fillojmë tash me CDI-n zvicrane rreth 12 fshatra do të shtrihet rjeti i ujësillësve. Cila do të jenë disa prej tyre? Sigurisht që do të jenë ato fshatra të cilat kanë mungesë më të madhe të ujit, Lausha, Rakinica, pastaj Vajniku, Kopiliqi, të Dërnica janë i numri i madh fshatra të cilat CDI-ja veç i ka hartu projektet edhe me ndonë tash me fillu fazën tjetër të implementimit. Kështu që po shpresoj që edhe në rjetin e kanalizimeve ne kemi realizu projekte të tilla, mirë po prej ne asgjaje që s'kemi pas thash në 52 fshatra, ne gradualisht jemi mundu që të përfshim edhe investime në këtë drejtim. Kemi pas investimi prej Komisionit Europian, shambull për kazi është në volume 10 km rjetë kanalizimit, pastaj këtë vetë jemi të realizu projektin me Ministrinë e Mjedisit Planifikimit hapsinor në fshatin Lunik, cili është fshati më i madh në nivel vendi, nivel komune, ku jemi të realizu një projekt në bashkëfinancim me Ministrinë e Mjedisit Planifikimit hapsinor. Gjithashtu dhe në fshatin Polac jemi të realizu kësë lloj projektesh. Nuk është kjo që ne si komunë në mungon dëshira apo vullneti, mirë po, po gjithashtu duhet më sjellë të mundësit bugjetore cilat fatkesisht nuk po i kemë kur të bëllakshme që ne të bëjmë investime që qytetarit dhe të kjetë ma ofër. Kër jemi të fshati Vojnik, një shikues të thëtë pyytje për zotin Hasan Shala, kër e keni ndërmend të ashtërën një rrugën që të shënë të kula e abidin regjes në Vojnik, për këtë fshat nuk me ndonë asë kush, nuk ka kanalizim, asë ujësjallës. Unë kësha mjë përgjigjë këti qytetari që fshati Vojnik, saj për këtë infrastrukturës rrugurë, është maj pajisur tash, për tash në gjitha fshatëra. Kemi trajtu gjitha lagje, sigurisht që në kronikat e me heshme ju. Po, i kemi pas. I kemi pas edhe qëfar gjendje ka qenë për para dhe kemi bo krahasimin me gjendje në tashme. Nuk do të thotë që kam vetë një objekt, një objekti i kullës e abedin regjës është një objekt kulturo-historik, i cili kërkon një trajtim të veçant nga drejtëria kulturës, në kodër të komunës të tërë, mirë po edhe nga Ministria e Kulturës, që të hynë si projekti veçant, apo në mbrojtje si monument, kësha me thonë, kulturo-historik. Gjatë kësaj periude, ne kemi lonë, sepse një segment rrugur të i po prioritetet e qytetarëve cilt, sa ma shpet, me jo përmisu jetën matë mire dhe me nëzirë për i bolte, ne kemi posë gjithër prioritetet lagjeve aty ku fëmija e kanë rejat rrugë për dytë për më shku në shkullë, apo dhe qytetarët e kanë posë rrugë për dëshme, ndërsa për vizitat ndryshme në ndonjë monument kulturo-historik e kemi lonë që në tarmen nëse trajtuhet objekti si objekt, në kodrët një projektit trajtimit të objektit mund bëhet edhe një segment i shkurt rrugur më njërë që të rjeta efekti i vizitat ndryshme edhe qytetarëve. Mirë, drejtor, ne do të vazhdojmë të jemi prezent në gjitha komunat, por edhe në Skënderaj, ashtu si që kemi bërë edhe herave të kaluara, jo vetëm paraqesim probleme, mirë po edhe punë të cilat i kryen komuna, qofshin infrastrukturore, apo ujësjelës i cili tash është duke ushtrirë në disa fshatra. Falënderoj shumë që ishe mysafiri programit mëngjesit. Falënderoj që ishe edhe në komunën tuaj njërit mjese ardhës si për kronika problemore të cilat duhet të kësohen, e se edhe ne jemi të njohur me këto probleme të cilat neve na për cilin dhe qytetarët i për cilin, mirë po pa mundësia e bugjetit nga njëherë të kufizan që nuk kem mundësi me i trajtu të gjitha për me njëherë. Unë për shpresoj që vitin arshëm dhe ta bëjmë edhe njëherë një replanifikim të bugjetit, edhe në njërë që të rëkosën edhe për donatorët në ndryshme të këshirën për me mbulu këtë fushë shumë të më dëmës dëshme në kohën e sëllit. Falënderoj njëherë, drejtore. Falënderoj.